Ideja që Biblia është pa gabime, vetë Biblia nuk e thot këtë. Kjo është një ide që disa fundamentalista ashpër kanë rreth Biblës së fundmi. Por jo, ashtu siç do ta shohim pas pak, Biblia vetë thot se është e frymzuar dhe pa gabime. Përshëndetje, unë jam Robert Jeffress. Mirë se erdhët në programin Shtegu drejt fitores. Në programin e javës së shkuar, ne morëm kohë për t'ju përgjigjur pyetjes thelbësore. Si mund ta di që ka një Perëndi? Por tani që i kemi parë evidencat për ekzistencën e një krijuesi hyjnor, si mund ta dim që Perëndia që krijoi botën është Perëndia i Krishterimit? Pse të mos jetë Perëndia i budistëve apo i hinduistëve? Në fakt, gjatë mesazhit të sotëm, unë do të shpjegoj pse mund të besojmë atë që Bibla thot dhe jo atë që thon tekstet e tjera fetare. Do t'i përgjigjemi pyetjes, si mund ta di që Bibla është e vërtetë? Sot në programin Shtegu drejt fitores. Një gjë është të pranosh në heshtje idenë që diku atjetej ekziston një pikë fillestare hyjnore që e solli në ekzistencë këtë univers. Por duhet një kapërcim hendeku nga ajo pikë fillestare hyjnore te Perëndia i cili erdhi në tokë si një njeri. U ngjiz në barkun e një adoleshente në një vend të largët të tokës, u rrit për të qenë një njeri i përsosur, jetoj një jetë të përsosur, vdiq në një kryq për mëkatet e botës, u varros dhe u ringjall ditën e tretë, u ngjit sërish në qiell dhe një ditë do të kthehet për të restauruar këtë tokë për veten e tij. Tani pse kjo pikë fillestare që krijoi gjithçka, për shembull të mos jetë Buda i tekstit Tripitaka, apo një force e errët nga lufta e yjeve, një nga 1000 hyjnit që njerëzit kanë adhuruar përgjatë historisë. E po përgjigja për këtë është Bibla. Pikërisht në Bibël, ne zbulojmë se kush është pika fillestare hyjnore. Në fakt, gjithçka që ne dim për Perëndin, gjendet në Bibël, cilësitë e tij, fjalët e tij, urdhërimet e ti dhe më e rëndësishmja ajo që ai dëshiron nga unë dhe ti. Dhe kjo gjë shtron këtë pyetje. Atëherë si e dim ne që Bibla është e vërtet? Cila është ajo që e ndan Biblën nga librat e tjerë fetarë që gjithashtu pretendojnë se janë frymëzuar prej së larti? Dhe kështu në takimin e sotëm do të flasim për një nga 7 pyetjet më të rëndësishme të jetës. Pas pyetjes si mund ta di që ka një Perëndi, pyetja e dytë më e rëndësishme është: si mund ta di që Bibla është e vërtetë? Dhe pikërisht për këtë do të flasim sot. Tani me aq sa dini, pyetja që kam për ju është: pikë së pari, për çfarë kemi fjalën kur themi Bibla është e vërtetë? Dhe ekzistojnë dy fjalë kyçe që duhet të kuptojmë kur flasim për Biblën. Fjala e parë është e pagabueshme. Ne themi se Bibla është e pagabueshme, që do të thotë pa gabime. Dhe kjo fjalë i referohet cilësisë së produktit final të gjetur në Bibël. Te letra e dytë e Timoteut 3:16-17 Pali shkroi: "Sepse i gjithë shkrimi, fjalë për fjalë, vepra fjala, i gjithë shkrimi është i frymzuar nga Perëndia." Dhe ju e dini frazën "i frymzuar nga Perëndia", theopneustos, që do të thotë i mbushur me frymë nga Perëndia. Bibla është pa gabime. Fjala e dytë që duhet kuptuar është i frymëzuar. Dhe fjala i frymëzuar përshkruan procesin me anë të cilit një Perëndi i përsosur përdori njerëz jo të përsosur për të krijuar një Bibël të përsosur. Frymëzimi është mënyra se si një Perëndi i përsosur përdori njerëz jo të përsosur për të krijuar një Bibël të përsosur. Tani kemi edhe një pyetje që skeptikët gjithnjë kanë bërë. Si mund ta besoj që njerëzit që gabojnë kanë shkruar një Bibël të pagabueshme? Në fakt, apostulli Pjetër ju përgjigj kësaj te letra e dytë e Pjetrit 1:21. Ai shkroi: "Sepse asnjë profeci nuk ka ardhur ndonjëherë nga vullneti i njeriut, por njerëzit e shenjtë të Perëndisë kanë folur të shtyrë nga fryma e shenjtë." Me fjalë të tjera, Pali nuk u zgjua në mëngjes dhe tha: "E dini, mendoj se sot do të shkruaj disa shkrime."
Gjërat nuk ndodhen kështu. Asnjë profeci nuk ka ardhur ndonjëherë nga vullneti i njerëzit, por nga vullneti i Perëndis, i cili përdori njerëzit për të dhënë mesazhin e tij. Tani doktor Ryrie na jep kufizimin më të mirë për fjalën frymëzim që kam lexuar ndonjëherë. Frymëzimi është vëzhgimi i Perëndis ndaj autorëve njerëzor që duke përdorur vetë personalitetet e tyre, ata të hartonin dhe regjistronin pa gabime në fjalët e dorëshkrimeve dhe autografeve originale zbulesën e Perëndis ndaj njerëzit. Tani kjo është e thjesht apo jo? Por gjithë secila nga ato fraza është e rëndësishme për të kuptuar se si Bibla erdhi në ekzistencë. Më së pari vini re frazën: vëzhgimi i Perëndis ndaj njerëzve. Të vëzhgosh do të thotë të mbikëqyrësh. Dhe ajo që thuhet këtu është që Perëndia e mbikëqyri të gjithë procesin e frymëzimit. Ishte dora e tij udhëheqëse, ajo që i mbrojti autorët nga të bërit gabime kur ata shkruan fjalët që gjenden në Bibël. Perëndia i vëzhgoi njerëzit. Së dyti, duke përdorur vetë personalitetet e tyre individuale. Kjo frazë na kujton autorsinë e dyanshme të Biblës. Për shembull, Perëndia përdori shpërthimin me zemrim të Mojsiut. Ai përdori skepticizmin e Salomonit. Ai përdori arsyetimin sistematik të apostullit Paul. Ai përdori kërkimin me detaje të doktor Lukës. Ai përdori të gjitha personalitetet individuale për të përcjellë mesazhin e tij të përsosur. Së treti, fraza Perëndia i vëzhgoi njerëzit duke përdorur personalitetet e tyre individuale për të hartuar dhe regjistruar. Një pjesë e Biblës është e regjistruar. Ai është diktimi drejt për drejt, e thënë ndryshe. Për shembull, te libri Eksodit, kapitulli 20, Perëndia i tha Mojsiut: "Shkruaj këto. Ja cilat janë urdhërimet e rëndësishme, 10 urdhërimet. Ato janë fjalë për fjalë një diktim nga Perëndia." Sidoqoftë, pjesë të tjera të Biblës janë të hartuara. Për shembull, te Psalmi 51, Davidi lutet. Ai tha: "Ki mëshirë për mua, o Perëndi, sipas mirësisë sate, për dhëmshurinë e madhe që ke. Ki mëshirë për mua, o Perëndi." Këto fjalë nuk ishin diktim. Davidi po lutej: "Perëndi, kam mëkatuar rënd. Shpresa ime e vetme është të kem dhëmshurinë e madhe dhe mëshirën tënde." Ky ishte një shpërthim emocional, por Perëndia e përdori atë emocion për të na komunikuar mesazhin e tij. Pra Perëndia i hartoi dhe i regjistroi shkrimet e tij. Dhe së katërti, kemi fjalët ose këtë frazë, zbulesa e tij. Perëndia i vëzhgoi njerëzit duke përdorur personalitetet e tyre për të hartuar dhe regjistruar zbulesën e tij, mesazhin e tij për ne. Lejomni t'ju bëj një pyetje. A përmban Bibla ndonjë gënjeshtër në të? A ka gënjeshtra në Bibël? Sigurisht që ka. Patjetër që ka. Ekziston një gënjeshtër e madhe që gjendet në kapitujt e parë të Zanafillës. E mbani mend se çfarë i tha gjarpri Evës? Mos u shqetëso për atë që Perëndia tha për të ngrënë nga kjo pemë. Nëse ti ha nga kjo pemë, me siguri nuk e për të vdekur. Gënjeshtër ishte kjo? Sigurisht që ishte gënjeshtër. Ndaj sa herë që thoni se Bibla është mesazhi i Perëndis, duhet të keni një përkufizim mjaft të plotë të mesazhit të tij, ajsa të përfshini gënjeshtrat e Satanit. Duhet të jeni në gjendje të përfshini shpërthimet emocionale si ato të Palit dhe të Davidit. Duhet të jeni në gjendje të përfshini një rezultat kërkimi, jo përvojat personale, sepse Luka e shkroi Ungjillin e tij nga kërkimet, jo nga përvojat personale. Përkufizimi juaj duhet të jetë aq i plotë sa të përfshi fjalët e filozofëve pagan, sepse te letra e Titit 1:12 Pali citoi filozofët pagan. Edhe jo të krishterët mund të kenë të drejtë her pas here. Pra, përkufizimi juaj për mesazhin e Perëndis duhet jetë aq i plot sa të përfshi të gjitha këto gjëra. Dhe më pas vini re frazën pa gabime. Kjo do të thotë thjesht që kur Perëndia u zbuloi mesazhin e tij autorëve të shkrimit, ata e shkruan atë pa bërë as edhe një gabim të vetëm. Dhe së fundmi, fraza në fjalët e dorëshkrimeve dhe autografeve originale. Tani ky është çelësi. Kur themi se Bibla është pa gabime, ne flasim për tekstet originale që Pali dhe Pietri shkruan. Nuk po flasim për kopjet apo përkthimet që ishin prodhuar mira vite që nga ajo kohë. Kur flasim për frymëzimin dhe pagabueshmërinë e shkrimit, ne flasim për fjalët e dorëshkrimeve originale. Tani, nga ta di unë
që Biblia është e frymzuar nga Perëndia dhe që është pa gabime. Unë dua të ndaj me ju, dhe mund të kisha ndarë shumë gjëra në fakt, por dua të ndaj me ju katër argumentet më të pakundërshtueshme për besueshmërinë e Biblës. Pikë së pari, merrni në konsiderat ato që Biblia thot për veten. Unë duhet ta pranoj që ky është argumenti më pak i qëndrueshëm, duket si vetëmbrojtje. Të thuash që Biblia është e vërtetë sepse ajo vetë thot se është e vërtetë. Por është e rëndësishme të kuptojmë se kur themi që Biblia është e pagabueshme dhe e frymzuar, ne nuk pohojmë më shumë për Biblën nga sa ajo vetë pohon për veten. Për shembull, merrni në konsiderat frymzimin e dhjatës së vjetër. Frymzimi i dhjatës së vjetër. Thuhet e vetë dhjata e vjetër, me qindra herë në librat e dhjatës së vjetër gjejmë këto fraza: fjala e Zotit mu drejtua duke më thënë, Perëndia tha, ose fjalë të ngjashme. Një nga ilustrimet më të mira për frymëzimin në dhjatën e vjetër gjendet te Psalmi 95. Ne nuk e dim se kush e shkroi Psalmin 95, por 900 vjet para lindjes së Krishtit, psalmisti tha këtë: Sot, po të jetë se dëgjoni zërin e ti, mos e ngurtësoni zemrën tuaj si në Meriba, si ditën e masas në shkretë të tjerë. Por tani, 100 vjetë më vonë, pasi ky psalm u shkrua, një shkrimtar shkroi librin e Hebrejve që ne kemi në dhjatën e re. Unë dua që të vini re se si ai e citon atë psalm të shkruar 1000 vjet më parë te libri i Hebrejve 3:7, shkrimtari thot: Prandaj sikurse thot fryma e shenjtë, sot në e dëgjofshi zërin e tij, vini re që shkrimtari i librit të Hebrejve nuk tha ashtu si tha psalmisti, apo ashtu siç tha një njeri pa emër në dhjatën e vjetër. Shkrimtari i librit të Hebrejve tha se ishte fryma e shenjtë që e hartoi atë psalm. Frymëzimi i shkrimit pohohet gjithashtu nga vet apostujt. Ne pam te letra e dytë e Timoteut 3:16 që Pali tha i gjithë shkrimi është i frymëzuar nga Perëndia dhe fjala shkrim i referohet kryesisht, por jo veçanërisht, dhjatës së vjetër. Ose te 2 Pietrit 1:21 sepse asnjë profeci nuk ka ardhur nga vullneti i njerëzit. Ashtu siç do ta shohim pas pak, kjo i referohet kryesisht, por jo veçanërisht, dhjatës së vjetër. Tani dhe së treti, frymëzimi i dhjatës së vjetër u pohua nga veti Jezus Krishti. Nëse dëshironi të dini se si duhet ta shihni Biblën, thjesht vini re si e pa Jezusi atë, veçanërisht dhjatën e vjetër. Ai ndoqi rrugën e tij për të treguar siguri në besueshmërinë e dhjatës së vjetër. Për shembull, Jezusi vinte rregullisht vulën e tij të miratimit në këtë histori nga dhjata e vjetër që liberalët dhe studiuesit pëlqejnë t'i zhvlerësojnë. Për shembull, evolucionistët mendojnë se është qesharake të poshtë se e gjithë raca njerëzore mund ta ketë origjinën vetëm nga një mashkull dhe femër, Adami dhe Eva. Vini re se çfarë bëri Jezusi te Mateu 19:4-5 për të treguar siguri te besimi që e gjithë raca njerëzore mund ta ketë origjinën vetëm nga një burrë dhe grua. Dhe ai duke u përgjigjur u tha atyre: A nuk keni lexuar se ai që i krijoi që në fillim i krijoi mashkull dhe femër dhe tha për këtë arsye njeriu do ta lërë të atin dhe nënën e vet dhe do të bashkohet me gruan e vet dhe të dy do të jenë një mish i vetëm. Dy janë njerëzit që Perëndia vendosi në kopësht dhe ata ishin mashkull dhe femër. Nuk ishin dy femra, nuk ishin dy meshkuj dhe nuk u përdor numri shumës. Ishte një burr dhe një grua. Ky është plani i Perëndisë për çdo marrëdhënie martësore. Besimi i Jezusit rreth frymëzimit, më ndiqni me vëmendje, filloi me një histori, por nuk përfundoi me histori. Në të vërtetë, Jezusi besoi që çdo fjalë e dhjatës së vjetër ishte e frymëzuar nga Perëndia dhe ishte pa gabime. Një ilustrim i kësaj na jepet tek Mateu 22:31-32. Jezusi po bisedonte me saducejt, të cilët nuk besonin në ringjalljen e të vdekurve, dhe kështu ai përdori dhjatën e vjetër për të vërtetuar ringjalljen. Ai nuk përdori thjesht një histori, ai përdori kohën e një folie të vetme për të mbrojtur tezën e ringjalljes. Te Mateu 22:31-32 Jezusi i tha: Por sa për ringjalljen e të vdekurve, a nuk e keni lexuar që është thënë nga Perëndia kur thot: Un jam Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut dhe Perëndia i Jakobit? Ai nuk është Perëndia i të vdekurve, por i të gjallëve. Mos harroni që Abrahami, Isaku dhe Jakobi kishin tashmë qindra vjet që kishin vdekur. Dhe Jezusi po thoshte këtë: Nëse Abrahami, Isaku dhe Jakobi, të cilët kishin vdekur, tani nuk ishin vetëse pluhur,
nuk ekzistonin më, nëse ata do të rreshtin se ekzistuari pas vdekjes, atëherë Perëndia do të kishte thënë: "Unë isha Perëndia i Abrahamit, Isakut dhe Jakobit." Por ai nuk tha këtë. Ai tha: "Unë jam. Unë jam Perëndia i tyre." Ata vazhdojnë të ma udhurojnë, që do thotë se ata janë ende gjallë, edhe pasi kanë qindra vjet të vdekur. Ideja është që Jezusi e mbështet të gjithë argumentin e tij të ringjalljes te një folje e vetme në dhjatën e vjetër. Jezusi i besoi historitë e dhjatës së vjetër, ai besoi fjalët që përbënin historitë e dhjatës së vjetër, por nuk e la me kaq. Dëgjoni, në të vërtetë, Jezusi besoi që çdo shkronjë dhe çdo shenjë e çdo shkronje që formon çdo fjalë është e frymzuar nga Perëndia. Ja, sa i madh është besimi i Jezusit e frymëzimi dhe pagabueshmëria e shkrimit. Ju do thoshit: "Mirë, e kuptuam, po që mund të themi për dhjatën e re? Si mund të besojmë dhjatën e re? A ka të njëjti nivel autoriteti si dhjata e vjetër?" Unë dua që të vini re që edhe Biblia thot se dhjata e re është e frymëzuar nga Perëndia. Frymëzimi i dhjatës e re është pohuar më së pari nga vet apostulli Paul. Lexoni nga letra e parë Timoteut 5:18. Sepse shkrimi thot: "Mos ja lidh gojën kaut qëshin," dhe "Punëtori e ka hak pagën e ti." Pali po përdor dy citime nga shkrimi për të mbrojtur argumentin e ti. Tani, citimi i parë, "Mos ja lidh gojën kaut qëshin," ky është nga ligji i Përtërir 25:4. Shumë nga ju e dini këtë vargë. Dhe Pali e mori atë të vërtet nga dhjata e vjetër për mënyrën se si trajtojnë qe dhe e përdori për pastorët. Tani, a i bëri edhe një citim të dytë dhe tha: "Punëtori e ka hak pagën e ti." Ndihem në siklet që do të mduhet të pranoj para jush. Vetëm kohët e fundit e kam kuptuar që ky nuk është një citim nga dhjata e vjetër, por është një citim nga dhjata e re. Në të vërtet është një citim nga ungjilli sipas Lukës 10:7. Në kohën kur Pali i shkroi letrën e tij Timoteut, ungjit ishin shkruar tashmë dhe gjithashtu ishin pranuar si shkrime. Vini re se ç'thot Pali, sepse shkrimi thot, dhe më pas citon ungjillin e Lukës. Kjo tregon se Luka, ungjilli, historia e Jezus Krishtit, tani konsideroi si shkrim i shenjtë për jetën e kishës. Frymëzimi i shkrimit të dhjatës së re është pohuar nga apostulli Paul. Është pohuar gjithashtu nga Pietri. Te letra e dytë e Pietrit 3:15 dhe 16, Pietri thot këtë për letrat e Paulit. Mos harroni që Pietri dhe Pali nuk shkonin gjithnjë mirë. Ata kishin pasur disa debate. Por dëgjoni se çfarë thot Pietri për letrat e Paulit, te letra e dytë e Pietrit 3:15-16. "Dhe zemërgjërsinë e Zotit ton llogariteni si shpëtim, sikurse ju ka shkruar edhe vëllai ynë i dashur Paul, sipas urtësisë që ju dha atij." Shkruar. Nënvizojeni fjalën shkruar. Si edhe në të gjithë letrat e tij, ku flet për këto gjëra në të cilat disa gjëra janë të vështira për të kuptuar. Nëse nuk e kuptoni do të Palin, dijeni se as Pietri nuk e kuptoi. Ai tha: "Pali u shkroi disa letra. Disa gjëra janë të vështira për të kuptuar, të cilat të paditurit dhe të paqëndrueshmit i shtrembërojnë, sikurse bëjnë edhe me shkrimet e tjera." E vini re që Pietri po ju referohet fjalëve të Palit si shkrime, dhe ai vendos në të njëjtin nivel autoriteti si të gjithë shkrimet e tjera gjithashtu. Tani, kur ju pohoni se Biblia është e frymëzuar dhe e pagabueshme, ju nuk po pohoni më shumë nga Biblia atë që vetë Biblia thot për veten. Fatmirësisht, pohimi i Biblës për veten nuk është evidenca e vetme për frymëzimin e shkrimeve. Evidenca e dytë për besueshmërinë e Biblës është profecia e përmbushur. A e dini që në Bibël gjenden qindra profeci të detajuara të bëra qindra vjet, ndonjëherë mijëra vjet përpara se ato të përmbusheshin? Tani, unë dua t'ju jap vetëm dy shembuj profecisht të përmbushura, një në dhjatën e vjetër, një në dhjatën e re. Së pari, në dhjatën e vjetër, nga të gjitha profecitë e përmbushura, ne do të flasim për profecinë që ka lidhje me një njeri të quajtur Kir, i cili ishte sunduës i Persis. Ja se cila është historia. Në vitin 700 para Krishtit, profeti Isaia e paralajmëroi mbretërinë jugore të Izraelit të quajtur Jud. Ai e paralajmëroi Judën që nëse vazhdonte të mos i bindej Perëndisë, Perëndia do të dërgonte një kom pagan të quajtur Babiloni, që do ta shkatërronte dhe do t'i merrte njerëzit robër. Ai e bëri këtë parashikim 150 vjet para se të ndodhte. Te libri Isaisë 44:28, Isaia profetizoi:
Them për Kirin, ai është bariu im. Dhe do të përmbush tërë dëshirat e mia, duke i thonë Jeruzalemit do të rindërtohesh, dhe tempullit do të jesh i qëndrueshëm. Ju duhet të kuptoni që Isaia e bëri këtë profeci rreth vitit 700 para Krishtit. Askush nuk ishte dëgjuar për Kirin, sepse ai ende nuk ishte lindur. Megjithatë, 150 vjet para se të përmbushej, Isaia tha se ishte një njeri që do të bëjë mbreti i Persisë, i cili do të nxirrte një dekret për Izraelin që të kthehej në vendin e vet. Këto ndodhi në vitin 539 para Krishtit. Profecia e përmbushur është një nga evidencat më të mëdha për veçantinë dhe besueshmërinë e Biblës. Por ky është një shembull nga dhjata e vjetër. Lejoni t'ju jap një shembull nga dhjata e re. Dhe gjithçka rrotullohet rreth Zotit Jezus Krisht. Siç e dini, në dhjatën e vjetër janë bërë rreth 61 profeci të rëndësishme për jetën e Mesias. Rreth 61 profeci të rëndësishme në dhjatën e vjetër për Mesian e shumëpritur, të cilat u përmbushën nga Jezus Krishti. Por sa janë mundësit që një njeri në histori të mund t'i përmbush të gjitha këto 61 profeci të rëndësishme? Mundësit matematikore janë aq astronomike sa nuk mund të llogariten. Por një matematicien ka thënë, mirë, le të marim vetëm 8 profeci. Sa janë mundësit që një njeri në histori të mund të përmbush 8 nga këto profeci specifike? Dhe ai matematicien llogariti se mundësia do të ishte 1/10 në fuqi të 17. Kemi 1-shin të ndjekur nga 17 zero. Kjo është mundësia që një njeri të përmbush vetëm 8 nga këto profeci. Mund ta imagjinoni sa do të ishte mundësia që një njeri të mund të përmbushte 61 profecit. Profecia e përmbushur është një nga argumentet më të pakundërshtueshme për frymëzimin e Biblës. Së treti, merrni në konsiderat unitetin e Biblës. Ky është një tjetër argument i jashtëzakonshëm për frymëzimin e saj, uniteti i gjetur në Bibël. Për shembull, nga Zanafilla deri te Zbulesa, tema qëndron e njëjtë. Ka të bëj vetëm me shpengimin e botës dhe të njerëzimit në përmjet Jezus Krishtit, Mesias. Merni në konsiderat unitetin e simbolikës së Biblës. Nuk ka rëndësi se tek cili libër shkoni. Ujë dhe vaj përfajsojnë frymën e shenjtë, zjarri përfajson gjykimin e Perëndis, gjaku përfajson shpengimin. Kemi unitetin e temës dhe të simbolikës, megjithse Bibla u shkrua nga 40 autorë, shumica e të cilve nuk e njihnin njëri tjetrin. Gjatë një periudhe 1500 vjeçare të ndarë në një distancë prej 3200 kilometrash. Si mundi të ndodhte kjo? Miku im Erwin Lutzer përshkruan se samanitës është uniteti i Biblës me këtë ilustrim. Ai thot, imagjinoni pjesët të një katedraleje gjigande, qindra mira pjesë të një katedraleje gjigande që mblidhen në një vendodhje të vetme për t'u bashkuar. Dhe nga investigime të mëtejshme, mësoj se këto qindra mira pjesë janë gdhendur nga 40 skulptor të ndryshëm që kanë jetuar kilometra larg njëri tjetrit dhe që nuk kanë pasur asnjë komunikim. Dhe ata i kanë punuar këto pjesë për një periudhë kohore prej 1500 vjetësh. E megjithatë, kur këto qindra mira pjesë u bashkuan në mënyrë të përsosur. A nuk do të mendonit se kjo nuk ndodhi rastësisht? Që ka qenë një super arkitekt, ai i cili e udhëhoqi dhe e projektoi të gjithë projektin? Dhe më pas Ervini thot, Bibla është katedralja. Uniteti i temës dhe simbolika e Biblës përbën një argument të jashtëzakonshëm për besueshmërinë e shkrimit. Shumë njerëz e shohin Biblën veçse si një përmbledhje për rallash të trilluara, madje vetëm disa e kanë lexuar. Por si të krishterë, ne kemi nevojë të përgatitemi për të mbrojtur besueshmërinë e fjalës së Perëndisë. Dhe kemi nevojë të qëndrojmë në sigurinë personale për autoritetin e shkrimit gjithashtu.